Përshëndetje miq të dashur të televizionit Dugaxhini. Po takohemi sërish në sfidën e radhës. Sfida e ditës është me mësu një sport të ri për veç 10 minuta. Kush ka më na ndihmu sot e çka kena me vesh e shohim pas pak. Qysh po e sheni, këtu jam bashkë me Elionin, edhe Elioni ka më na mësu sportin e Taekwondo. Së nuk dita me thonë. Elion, qysh je, qysh po kalon edhe qysh po ecë puna kohë të fundit? Mirë, super, faleminderit që na keni vizitu sot. Sportin e taekwondos, qysh tham, kena me u mundu, më jam mësu pak brenda 10 minutave. Sporti jonë po vazhdon mirë, 2025 e kena pas një veç goxha që suksesshëm edhe si me klubin tonë edhe si me federatën. Edhe sot kena mundu pak dijenin tonë me avon juve. A ka shumë të interesuar kështu për këtë sport? Në Kosovë, taekwondo në vitet e fundit u rrit goxhasishëm për arte marciale. Tash nuk puna mja kalu karates edhe gjodës se janë dy për sporteve që jenë ma shumë të popularizu me këto, po kena të mundu me ngrit pak nivelin. Mas shumë ti kanë interesim fëmijët moshat e reja kur vinë, është sport që i disiplinon, i pjek pak, edhe prind kanë qef mi fut në ndër sporte që dhe me thonë mi mësu pak vetë mbrojtje, po në klubin tonë ka interesim goxha të madh. Pa ka ma shumë gjini femrore a mashkullore? Gjinit në kohët e fundit, ma shumë janë të fillu gjinia femrore, se po fillojnë prind pak edhe mu vedisu si përpara kena pas me hidjent në sporte që i ka të me vazhdu me shkollim, po jo, kohët fundit janë të shku si baras, pa apet gjinia femrore të u rritë shumë ma shumë. Në ndërkohë që më ka thonë, a vazhdojnë edhe provojnë krejt që ka i mësën ti këto? Pa problem, muna me fillu. Senin e parë që e fillojnë ana si në klub tonë, pa si sistemi taekwondo si shkën që është ka rrjedh nga shteti korean, fillojnë me nxemjet, që në vrapimet, muna me bo një vrapim të vogël, nuk po e bojnë atë madh. Po e bojnë atë atje. Për ndërkohë shkojnë aty pak nyjet të i liru. Unë në fitness nuk shkoj të po pështim të me vrapu. Ta shkin aty në një disiplin t'jashtë, apo? Okej, pengjejna pak më në 10 minuta kështu për fundu nxemjet, kena me vazhdu pak me zgjatje të nyjeve edhe të muskujve. Me fillim, dashta më t'regu njerë që në taekwondo 80% i sportit bëhet në nivelin poshtë belit me këmbë. Për ato gjithë mundohemi me bëhet zgjatjet maksimale, që kur në teknika ose kur him sparring ose në disiplina tjera mos me pas lëndime. Për ashtu zgjatjet i bojna me evitu lëndimeve, po edhe me rrit fleksibilitetin që teknikat me kon pak më të qarta, më të pastërta edhe me pas na mi bukuri kër e punojnë ata. Anjeza po do këtë që ka pak fleksibile. Shumë jam fleksibile dhe shumë letë këka. Okej. Mazi që i kena përfundu zgjatjet me një fjallë, tash vazhdojna pak në teknika. Ku mas parim po du m'ja mësu anjezës hapin e parë që me bo teknikën ma bazike. Tire me të kena koreanisht që në gjithë vend botës kër shkojna mi kuptu senet e njëta. Teknika e parë ose thelbësore që mësojna ose ja mësojna atjerëve është apçagi, që niset me ngritjen e nivelit në nivel të belit, edhe me shtri këmbën me një pozit 90 shkallë, edhe me kthy me ul prapë. Çka ke apçagi? Me këto çka i ke mundur? Çto janë i thojna fokusera ose llapeta ndryshe, këto teknikën e përfundojna, këto janë të buta, po prapë e bojnë një farë rezistencë kur godet që me ta ndalë presionin e këmbës. E çka me bo tashune? Tashun ko me ta mbajt qëtë nivel, pak ma poshtë, i ke mundu me godit këmbën këtu. Ku me godit? Të shkjade. Okej, apo dhe në atë pjesë që mu po pak ma bukur. Se një parë rrinë qëtë pozit, këmbën e djathë qëtë mrapa. Edhe i mon dur të pak nivel të gardit, pak si bukë, si qashtu i Qështu? Deri dikon. Deka. Okej, ki mundu me ngrit gjunin a me shtri kamën pak me jep fort, qëtu. Ku me jep fort? Qa të me roga? Për funit e. Ku shumë gjarë, kërë një kërkom të shkurta. Okej, veç tash me djathë në dasht. A me djathë. Deka. Hajde, avancëm, mësani. Hajde. Tash me djathë. Me djathën, po. Bravo. Me qëta e bërë në hopin e parë në taekwondo. Qështu ja bëj vlojt. Hajde, okej. Të marrë pak ma seriozisht, se po bëj hajgore pak. Qështu e dojnë ana ka pak. Nese disiplinën e me mojnë, apo ty po ta falim. Shkojnë atash me... S'jam në për këtë spart. Ja, si djetë ko. Okej, tash. Vazhdojna me teknik tjetër, që si në fillim si me apçagi e nisim këmbën drejt, vetëm tash mundohem me kthy kukin në 10 shkallë këtu. Me qëta? Po, me qëta që e qesim mrapa, vetëm këna me drejtu tash këtu deri në fund. E qysh
Bravo. Shumë mirë. Inteligent. Lutem. Okej. E kena edhe një teknikë të fundit që po do ma të tregu pak ma bazike, i thojnë aneri qagi. Ku ngritet niveli gjunit, se besej që mund është qatë që me qupën, po ta maj pak ma poshtë. E ngritim këmbën, ose i thojmë teknikë qekish, me përkthy shqip. Tash keme ngrit këmbën, edhe të niveli i kësaj keme mundu prej naltit me godit, Me qukome në qështu a? Po. Hajde, edhe ku me rogë tani? Qëtu? E qysh veç që në ku? Dhe rogë, ma thjesht s'po di. Qëre, këtë pjesën e pare kuptej, ama me rogë qysh po... Qështu? Qkash, po. Okej, nice. Ta shpibojna një dy kombinime, okej? E bënëm teknikën e dytë që e bënëm kështu, ta shpelidhëm me tjetërën. Hajtë alle ile a mojtë në menaj teknikë që pa të hajtë për provoj, së që moj menë shumë, hajtë? Hajtë me të majtën ta shrake që të dytën që e bënëm. Edhe me djathën për mi. Pinishi dhe në dhejtë, një gjosh e kam rrit dhe i dikën. Kosh me gjosh? Ma rrit mene. Ja, pak. Hajde. Dhe ke pa lidhe me thonë dy, pa? Po, a unë... Ane, okej. Këna teknika tjera në levizje. A mo një dhejtë për dhejtë në pomje? I këna dhe teknika pak tjera, po se di a mundet anjeza me ja u të regu, ja u kësha të regu anë. Ane, apo do me të një mundet? A mundesh vesh me mbajt që të pëzit. Qështë? Po, ma qështu. Okej. Tash, këna teknika ma tjeshta, këna teknika pak ma të avancume, që ngliten me nivel sportistit. Një për tyne i thojnë ana spinning kick, ose i thojnë tornado, ose i thojnë atë tënë shkurt. Këtë pozit ka ma mrapa, ngritet, sillet nivelin 180 shkallë, edhe me këmbën e djathtë godasin prapë. Ku më mundu me bëta njëza pa friksu. Jesë, unë ke friksu. Provo apet? A ne bëna prapë. Provo për sëri. Oh! I shoha si këna shka këtu na lënde ma njëzës. Hajde apet, të kalëzaj në stash. Hajde, si stash anisë me më pëlqy. Okej. Me një dorë me majta. A munësh? Veç pak ma... Të më dash dora jashtë. Hajde, qështë? Hajde se i kena bu zgjatje. Ja. Lëtke. Qka që bëllë? Për të regojnë edhe një tjetër. Hajde. Veç ta është dush me majtë me të majtën. Edhe një teknik tjetër, i thojnë koreanisht Tvidoli Qagi, ku është gjysëm rreth edhe goditjet njëjtën kohë. Këna mu këthy ka ona majtë edhe me japë goditjen, u mundu të koka njëzë, se a njëza pak ma shkurt. Jo, kuk, jo. Këtu. Hajde, figurativ vesh të thëmë. Hajde, ka dajlë. A më kështu për më përqej ka si sport, interesant, funny. Po, me po është për me shumë atraktiv si sport, se nuk është monotoni si sport e tjera që shkëni vetëm i sen të përsërit. Mas shumë ti që këshyret është disiplina kjo regjose sparingi që thojnë ana, ku edhe një vetë sportist profesionist që përfaqësoj kombëtarën, për me po shumë bukur, këna mi abu na iftej së nëse organizohet prapë. Kisha pas qef me po kështë qysh është tamën si sport. Kështë për doket për tej shakas, për doket shumë sport interesant, për doket atraktiv, kështë që së dëbohet bajat. Qysh përshkam kështë puna me, që mi thonë të në zonca, që mi thonë sportista. Nivel të klubit, na jemi që 27 vjetë vonë këtë vjetë, vitin 99 kërë themelu klubi nga tash kohës është kryetari federatës, po në atë kohë ka qenë krye trajneri unë, prindi jam Arsem Agushi. A i ka ardhë me një mision ku në fillimet e para të hapat vetë karierës, ka fillu si sportist të karates, ka u stërvit gati 12 vjetë para se me kalu në taekwondo, kur taekwondo janë vitin 92 ka i në programin olimpik. Unë të falenderoj shumë për kohën që e ke ndosët për neve, edhe që mu të paktën, që s'qa kom pas idejnë heq, se që është ushtruhet kësë sport, ma kemë mësu pak. Unë shpresoj që në të ardhmen me pas veç lojme të mira për këti sporte, edhe me na, se ju me na përfacu si vend, edhe të urej shumë suksese e punë të paleshme. Faleminderit shumë. Qatë ftesën që ma përmenet, presë me ma bu. Po kom qef me po, që të sport, free offer. Faleminderit shumë.
E promis të dashur, kaq kishim edhe për sonte në veç 10 minuta. Po besoj që u kënaqem bashk, si gjithë me mu, me sfidat e mia që të dështojnë, po rëndësi ka që ju mësoni sa në të reja, kështu që deri në takimin tonë të radhës nga ona Njeza, natën e mirë.